5 muajt e parë të vitit 2021 janë mbyllur me një bilanc të frikshëm të viktimave në rrugë. Pritet që në ditët në vazhdim të botohet në fletoren zyrtare dhe ndryshimet e reja të kodit rrugor. Por çfarë është bërë mirë, çfarë është bërë keq, çfarë duhet bëhej më mirë dhe cilat janë ato dallimet që e bëjnë, unë do të flas me ekspertin e sigurisë rrugore Mamir Hodo, i cili do të na shpjegojë në fakt në optikën e tij se çfarë sjellin këto ndryshime dhe pse jo për të bërë një analizë këti kodit të ri rrugori, i cili pritet të hyjë në fuqi në ditët në vijim. Zoti Hodo, në fillimisht faleminderit që pranuat të flasim për këtë problem, jo të vogël. Në fakt, ju merreni çdo ditë me aksidente rrugore, gjak në rrugë, unë përmenda 5 muajt e parë, realisht shifrat janë të frikshme. Çfarë po ndodh? Pse ka kaq shumë aksidente? Por fillimisht doja ta dija, gjithë ky fluks i madh, si janë numrat e drejtuesve të mjeteve në Shqipëri? Mjetet dhe drejtuesit e tyre. Po. Fillimisht ju falenderoj që na dhat mundësinë të shprehim mendimet tona për sigurinë rrugore dhe problematikën që po ndodh aktualisht. Në cilësinë e drejtuesit të Birosë Inxhinierike të ekspertëve profesionistë të sigurisë rrugore dhe të aksidenteve, jemi marrë seriozisht kohët e fundit me problematike që kanë ndodhur për sa i përket aksidenteve rrugore. Janë shtuar vdekjet në rrugë, plagosjet e rënda, të lehta e tjera. Kjo na ka bërë që edhe ne ta marrim më seriozisht në kuptimin e shqyrtimit të statistikave, që çfarë ka ndodhur dhe çfarë mundet që ne të përmirësojmë dhe pse ka ndodhur gjithmonë aksidente rrugore do të ketë. Kjo është logjike, përderisa mjetet që qarkullojnë në rrugë janë mjete me burim të shtuar rreziku. Në vendin tonë, në momentin që po flasim, në vitin 2021 qarkullojnë përgjithsisht rreth 650.000 mjete të llojeve të ndryshme. Njëkohësisht janë të patentuar në Republikën e Shqipërisë prapërsisht 1.030.000 drejtues mjetesh. Kuptohet që 1.030.000 drejtues mjete nuk është se qarkullojnë në çdo moment apo 600.000 mjete në çdo moment. Qarkullojnë më pak, kuptohet. Unë doja të thoja që siguria kohët e fundit në ndryshimet që janë vendosë në kodin rrugor, janë në ndryshime që normalisht edhe logikisht kur mendojnë nga autoritetet që duen për ndryshimet tila, ato gjithmonë i shërben ndryshimeve në kodin rrugor, i shërben sigurisë rrugore. Dhe kështu duhet pa në këtë këndvështrim. Janë bërë ndryshime, disa ndryshime, janë bërë 22 ndryshime të nenëve të kodit rrugor nga 230 nene që kemi. Do me thënë, është ndryshuar gati 20% e kodit rrugor. Është shifër e lartë kjo ndryshimeve në optikën tuaj? Dhe çfarë karakteri kanë këto ndryshimet? Po, unë konsideroj që ndryshimet që janë bërë në kodin rrugor, me thënë drejtën, janë shumë nene të ndryshuar në kodin rrugor, përderisa për 20% kodit rrugor. Dhe kjo është, si po themi në një farë kuptimi, është një, duhet bërë si një referendum për këto ndryshime. Duhet, ndryshimet gjithmonë, si që thamë në para, janë pozitive. Ku konsistojnë këto ndryshimet kodit rrugor? Ndryshojnë, konsistojnë në marjen e normave të reja të gjobës për shpejtësit të kaluara mbi limitet e përcaktuar që përcakton kodi rrugor. Njëkohësisht është janë vendosur masa administrative për përdorimin e celularit, se me thënë të drejtën sot janë, jeta është kaq e zhurmshme, kaq lëvizse, kaq dinamike, sa që njerëzit dhe për arsye pune e përdorin celularin, po shumica e përdorin për arsye e qefi për të komunikuar. Por kjo nuk do të thotë se ti e përdor për arsye pune dhe në mjet duhet të përdorësh celularin, në asnjë mënyrë. Kështu që ligjvënësi e ka menduar mirë të ndryshim të kodit rrugor dhe penaliteteve që janë marrë. Njëkohësisht, siç e tham, janë marrë masa edhe për tejkalim të normave të shpejtësisë. Janë vendosur disa sanksione të reja, janë bërë disa ndryshime në limitet përcaktuar kilometrike, 10 deri në 10 kilometra në orë, deri në 30, jashtë qendrave banuara, brenda qendrave banuara ka limite ndryshme. Kur te kalojnë nga drejtues mjetet, të cilët janë me eksperiencë të re në qarkullim rrugor, kur te kalojnë limitet e shpejtësisë nga shoferët profesionistë, autobusët, kamionët e tjera. Mirë është bërë, do me thënë, mendojmë që duhet të ketë masa të tilla. Për para se të kalojmë tek problemet që ju normalisht si ekspert keni konstatuar ndoshta në nenet që kanë ndryshuar, duket se karakteri këtyre ndryshimeve është më tepër ndëshkues,
të paktën në optikën time që gjithë ata që thyen rregullat u është rritur masa e gjobës. Mendoni që këto do t'i bëjnë mirë dhe unë dua ta them më shkurt dhe më shqip, do sjellin uljet e aksidenteve dhe si pasojë më pak vdekje. I ndërgjegjësojnë këto masa shqiptarët që ecin pak më avash, mos përdorin telefonin ose më sakt i tremb kjo gjoba? Unë ndaj një mendim tjetër. Pambarësisht masave që janë vendosur në marrë celularin, dhe se në masa ta do merren gjithmonë, unë ndaj një mendim tjetër në kuptimin që nuk është masa administrative ajo që garanton sigurinë rrugore. Kjo është nga eksperjenca jonë dhe nga studimet që ne kemi bërë dhe vazhdojmë të bëjmë në këtë fushë. Po njëkohësisht duke u bazuar dhe në statistikat e aksidentit rrugore, të cilat përfshin vitet 2014-2021. 2014 ne themi sepse atëherë janë bërë ndryshimet e fundit të kodit rrugor. Dhe duke ballafaquar me rezultatet e arritura në vitin 2020, se 2021-shin nuk mund të si po them që ti referohemi për arsye sepse pandemia ka bërë uljen e fluksit të numrit të mjeteve dhe përpasoi edhe vdekjet apo aksidentet kanë qenë më të urta. Referenca gjithmonë do të merret me vitin 2019. Unë kam disa referenca të aksidenteve këtu, të cilat mund edhe t'i themi, shkurt kuptohet. Aksidente si numur janë ulur nga viti 2014 në vitin 2019 janë ulur me 21%. Vdekjet janë ulur me 14%. Vrar dhe plagosur janë ulur me 21.8%. Aksidente referuar për dorimin të alkoolit janë ulur me 52%. Në vend, neve sot si vend performojmë në masën 81 vdekje për 1 milion banor. Si janë të shifra? Janë shumë të larta, referuar me vendet e Unionit Europian. E cila, përsa i përket krasimit me rajonin? Më falë, sot është 51, do me thënë, jetë të humbura për 1 milion banor. Në studimet që ne kemi bërë dhe vazhdojmë të bëjmë duke referuar këtyre tregus që kemi sot, neve do të arrijmë këtë normë të komunitetit evropian në janar të vitit 2050. Kjo është shumë jemi lajm i keq, është një lajm i keq, domethënë për ne. Neve tani pra siç e thash, domethënë është unë them e di sepse e them këtë sepse e them në kuptimin që Shqipëria sot është e motorizuar me 0.21 mjete për banor. Ndërkohë që Italia, Franca, Norvegjia, Gjermania i kalojnë këto shifrat 0.6 dhe Italia arrin në 0.79 mjete për banor, që po i afrojnë afërsisht një mënyrë. Çdo banor kujtohet po, se me një makinë. Pikërisht, janë shumë mjete që lëvizin dhe ata kanë sigurinë rrugore më të lartë. Çfarë duhet bëjmë ne? Kjo është, ne nuk mund të flasim tani vetëm të themi që konstatojmë këto gjëra edhe rrim. Po përsa i përket rajonit, nëse krahasohet me vendet që kemi afër, si është kjo e krahasuar me 1 milion banorë vdekjet? Unë nuk është se jam marrë shumë me diskutojmë me Maqedoninë, me Serbinë, apo me... Ne, unë në vend të rajonit kuptoj Greqinë. Po, po. Përsi është vend i Bashkimit Evropian? Sigurisht. Greqia sot, si që thame atje, normon ka 0.73 mjete për banorë. Greqia e ka ulur numrin e aksidenteve 44%. Në kohë që EU-ja ka ulur 23.7%. Gati sa gjysma jo? Po. Më shumë se gjysma? Do me thënë, neve jemi dobët. Duke krahasuar me Greqin thash, Maqedoninë, Serbinë, Malin e Zi, këto, unë nuk i marrë në konsiderat për të thënë, sepse nuk janë shembuj pozitiv për sigurinë rrugore. Ne duhet që të marrë i përbaz gjithmonë ata kur kërkojmë të, kur aspirojmë të shkojmë. Po, qëfar duhet bërë për të punë, si pas mendimit tim? Dhe pastaj do të kthem edhe te ndryshimet e kodit rrugor, 2-3 elementë që kam për të diskutuar. Neve fillim unë në kuptimin e politikave të sigurisë rrugore kam menduar, gjykuar, vlerësuar e konstatuar që komiteti ndërministror i politikave të sigurisë rrugore fatkeqësisht nuk ka funksionuar. Nuk ka funksionuar. Unë mendoj që këtu duhet krijuar një komitet si po themi kombëtar ose agjenci kombëtare e sigurisë rrugore të Shqipërisë. Kjo duhet ketë, këtu duhet jetë një personalitet, ajo ngelet për të diskutuar një personalitet i cili do të mbledh të gjithë drejtuesit që do t'i ketë për të dhënë informacione, për të dhënë orientime, për të dhënë gjithçka, domethënë do të ketë bëbim me drejtorin e policisë rrugore,
do të ketë të bëjë me drejtorin e përgjithshëm të shërbimeve transporti rrugor, drejtorin e emergjencave shëndetësore. Dhe shumë aktor do të ketë të bëjë me ekspertë profesionistë të sigurisë rrugore, do të ketë të bëjë me drejtorin e përgjithshëm të autoritetit rrugor. Ky nuk do të jetë një person që do bëj statistika, ky do bëj politikat e sigurisë rrugore. Unë jam i hapur për diskutuar këtë dhe me aktorët që vendosin për këtë punë, për të dhënë mendimet e mia. Kjo nuk është punë se kjo mbaron me një intervistë që po bëjmë ne tani, po unë hec si ide këtë. Pra, kjo agjenci do jetë shumë e rëndësishme. Dhe do ndërtoj politika ndryshe si që kemi ndërtuar dhe tani. Ne gjithmonë flasim dhe themi që jemi të kënaqim nga siguria rrugore. Kjo nuk është e ndeshme të themi për ne. Ne duhet vendosim pikat mbi shumë fort në sigurinë rrugore. Ka shumë mundësi që ti kush janë aktorët që ndikojnë dhe pse siguria rrugore nuk po ecën ashtu siç duhet. Të themi edhe këtë gjë që përmirësime siç e tham kanë vitin në krahasim me vitin 2010, një tjetër po hapa duhet të jenë më të shpejtë. Jeta, zhvillimi i vendit, ndërtime shumë të bukura si ky që po shohim. Stadiumi kombëtar etj. Po ben duhet që ti përshtatet edhe siguria rrugore të ecë me si po them me këtë term që ecën gjithë shteti që po që mund duhet ecim shpejt. Duhet i përshtatet hapit të tij. Pra, tre janë elementet kryesorë që ndikojnë në sigurinë rrugore. Mjeti në vetvete si mjet lëvizës është drejtuesi i mjetit, është edhe infrastruktura rrugore. Këta të tre element duhet të ndërturen bashkë. Neve ku jemi me këtë? Cili çalon më tepër? Cili çalon më tepër? Okej. Okay. Tani të tre elementët çalojnë. Çalojnë. Duhet pranuar. Duhet pranuar dhe është shumë e rëndësishme që ta shprehim që të tre elementët. Kush thotë që un jam në rregull, për mua nuk është asnjë. Nuk është i sinqertë. Pra, drejtues të mjeteve, të përgatit është një drejtues mjeti me 15 ditë praktik. Me 15 ditë teori dhe 25 ditë praktik, un kam qenë drejtuesi shërbimeve të, jo shërbimeve transport rrugor, po drejtuesi përgatitjes kolaudimit të mjeteve, por edhe marrjes në prova një tjetër dhe njoft të punë nga afër dhe un do të gjykoja që minimalisht duhet rritur kjo, si po themi teoria edhe një javë, edhe praktika duhet rritur edhe 10 ditë të tjera. Po jo 10 ditë në kuptimin që po i rritëm 10 ditë kalendarike edhe ka drejtuesi mjetit, duhet që të zotroj fort timonin dhe përgatitjen psikologjike, emocionale dhe diçka kur është në rrugë. Kjo duhet rritur në këtë kuptim. Themi për sigurin, themi nga ana e përgatitjes së drejtuesit të mjetit, që kur del në rrugë të jetë i aftë, duhet që të veproj ndryshe do me kërkesa e llogarisë në marrje në prova. Duhet të bëjnë prova në lëvizje natën, në parakalime, në ndalime, në parkime, në shpejtësi të rritur në maksimale të lejuar në autostrada, rrugë interurbane kryesore. Janë shumë element që duhen ndryshuar. Ka ardhur koha që t'i japim një dimension të ri, domethënë marrjes në prova. Dhënies së patentës. Dhënies së provave. Pra, ne nuk duhet prodhojmë shofer, po duhet të në kuptimin prodhojmë patenta, po duhet prodhojmë shofer në kuptimin e mirëfillë të fjalës, që të danë në rrugë dhe të performojë të përgjeshme. Të përgjeshme sigurisht. Në anën tjetër flasim për gjendjen teknike të mjeteve. Nuk është se po them që gjendja teknike e mjeteve ka ndikuar në aksidentet rrugore. Rreth 2% apo 1% që ndikon kjo, nuk është se ka ndonjë signifikativitet në rritje në konstatimin e kësaj, domethënë që ka ndikuar në rritjen e numrit aksidente në jetët e humbura e tjera. Duke qëndruar te kjo dhe kolaudimi që filloi tani që me rregullat e reja 2 vjet për makinat e përdorura dhe 3 vjet për makinat e reja. Atë kanë pjesë ndryshimeve të kodit të ri, ëh? Po, un do t'i sugjeroja domethënë drejtorisë përgjithshme e shërbimit transport rrugor dhe personat që do të merren, autoriteti do të merret direkt me këtë punë që të bëj kujdes në regjistrimin e kilometrave të përshkruara dhe të informoj Institutin e Statistikave apo agjensin që merret me këtë punë që sot është Ministria e Brendshme që t'i jap të dhëna mbi kilometrat e përshkruara të mjeteve, sepse kjo tregu sot neve jemi nga të vetmit vend në Evropë që nuk themi milion kilometra të përshkruara ose bilion kilometra të përshkruara, siç është Suedia, Norvegjia që kanë 2.5 në limitin e këtyre për bilion kilometra të përshkruara për vdekjet. Ne nuk e kemi këtë, sepse nuk mund të themi që ne kemi 600.000 mjete, po duhet ta matim me tregusit e zhvillimit të lëvizjes së mjetit, a lëvizkim mjet as lëviz. Kjo ishte për sa i përket drejt mjeteve. Ndërsa nga ana tjetër, të themi të drejtën, një nga aktorët kryesorë që
është që do të ndihmojë në uljen e sigurisë rrugore është edhe gjendja e rrugëve. Dorësh vën, investime janë bërë, po çfarë duhet bërë, çfarë duhet të ndryshohet, çfarë duhet më ndryshe? Duhet që auditi I sigurisë rrugore duhet të, si po them, të thirret në tavolinë seriozisht. Aktori I autoritetit rrugor shqiptar është shumë I rëndësishëm. Të na thërres neve si audit të sigurisë rrugore dhe inspektus të sigurisë rrugore. T'ja bëjmë të qartë këto, se, jo se si kanë të qarta, po t'i bëjmë edhe mënyrën tonë se si ne e mendojmë të punë. Do me thënë, të gjithë të jemi për një qëllim, të ulim vdekjet në rrugë. Është shumë e rëndësishme, jemi ekspertë, shkojmë në gjykatë, përballemi me procese të ndryshme, njerëz që kanë humbur jetën, efekte sociale. Është shumë shumë e rëndësishme dhe me thënë të drejtën edhe na prek edhe emocionalisht, domethënë edhe në seancat që ndjekim. Nga ana tjetër dua të them edhe një kontrolli I monitorimit të trafikut është shumë I rëndësishëm. Çfarë duhet të ndryshoj? Un kam qenë edhe kam punuar për vite të tëra domethënë dhe në policinë rrugore dhe kam eksperiencën e gjatë, domethënë dhe në këtë shërbim. Çfarë duhet bëj, çfarë duhet ndryshoj? Mund shikoj konkretisht domethënë kryqëzimin në çdo kryqëzim të Tiranës janë vendosur policë. Po ç'a do të thotë kjo? Po se kuptoj. Policë, un kam këtë mendim. Në kryqëzimet kryesore të Tiranës duhen vendosur punonjëse policie, ato vajzat e reja që janë në Akademinë e Sigurisë janë diplomuar e tjera, të dalin dhe në pikun kur ka trafik të qëndrojnë në kryqëzim. Nuk mund të qëndrojë një policë rrugor 6 tonë I kryqëzim se I bie, po themi, nga lartë. Nuk është edhe për shëndetin e ti dhe për ajrin që ti dhe tjera. Këta persona, të cilët sot janë të vendosur në çdo kryqëzim Tiranës, që unë nuk e di se si kam numëruar, po them janë 50 punonjës policie. Po le të japën 10 makina, 15 makina, dhe të dalën patrullojnë. Si në siç bëhet në gjithë botën. Mos më kap duke bërë një postblok duke më dalë në një vend të papërshtatshëm pas ferrës. Dil, performo, kontrollo, lëviz. Dhe I thua, zotri, hape kraun, ju jeni me shpejtësi, masa juaj është kjo. Ky është serioziteti I policisë. Pra, nga ana tjetër duhet të caktoj dhe shërbime, natyrisht edhe shërbime të palëvizshme. Po ku do t'i vendos ato shërbimet? Shërbimet do të vendosen në pikat ku janë pikat kritike, që quhen pikat zeza. Kemi shumë pikat zeza sot në Shqipëri, janë bërë dhe ndërhyrje, kuptohet, dhe nga autoritet rrugor që e kanë ulur, ka qenë 200 e ca pikat zeza, tani janë ulur në 10-80. Po shërbimi policisë rrugore duhet të përcaktohet dhe të planifikohet në këto pikat zeza. Qëllimi I sigurisë rrugore nuk është që ne të marrim masa pasi ndodh aksidenti. I zgjuar apo parashikues është ai që menton se ku mund të ndodhë aksidenti, arsyen se pse mund të ndodhë ky aksident. Këtë duhet arrim të bëjmë neve. Neve këtë deri tani fatkeqësisht nuk e kemi bërë. Ne jemi të hapur për të në emisione tjera do bëjmë apo në media të shkruajmë një tjetrën të ndikojmë për të punë. Të japë mendimet tona me vlerë, ashtu siç kemi dhe eksperiencën. Më falë, tani duhet të them dhe një pikë tjetër që e kam me rak të them, bëhet fjalë për ndryshimet që janë bërë në kodin rrugor. Tu doja të dilja në fakt, që ti rikthehemi edhe njëherë kodit rrugor. Duhet të merrem tani me ato problemet që ju keni vënë re. Këto ndryshimet, çfarë është bërë keq dhe ndoshta nuk do të ndihmojnë në uljen e këtyre rasteve të aksidenteve? Sikur se tham në fillim, shumica e neneve të kodit rrugor janë vendosur normale dhe penalitetet janë konform ngarkesës që mund të japë problematikës që mund të jam në rrugë. Unë do të veçoj dy elementë. Elementi I parë është që është vendosur që me ndryshimet e reja të vendos që motocikleta 50 kubik të performojnë në rrugë. Në rrugën ditër urbane kryesore. Ta kanë të qartë qytetarët, për cilat motocikleta bëhet fjalë? Do ta saksojmë të punë. Domethënë nëse ti je 49 kubik, nëse kujton një mjet që është 49 kubik, ti nuk ke të drejtë të dalësh në rrugë. Po themi tani është dy, me masë 49 është 50. 50 kubik. Tani 50 kubikçi do dalë në rrugë, në rrugët interurbane kryesore dhe në autostrada. Po unë nuk e di e kanë studiuar të që thonë apo jo se ne jemi kopje e kodit italian. Kodi italian nuk e pranon. E kanë 150 kubik. Dhe ne kshu e kemi tani 150. Tani menduaj ta bëjnë 50. Pse e kanë menduar këtë? Si? Nuk duhet të rrim nga zyra dhe të propozojmë ligje që unë mendoj që jo që do rriti sigurinë rrugore, po të jemi të bindur që ne për 3-4 muaj do të na rritet drama e jetëve njerëzore. Pra daj, pse do rritet dhe pse është kjo shumë e rëndësishme?
Po të mendoj për një moment që një motor 49 kubik I vendosu në vijnë darse midis karre gjatës edhe bankinës do qarkulloj me 60 km në orë. Dhe në kraun e ti do të parakaloj një mjet që është me 90 km në orë. Imaginoj një kamion apo 8 km në orë, se qëfar turbulencë aerore ka, se qëfar mundi bëj këti mjeti kaj të vogël në pesh apo në fuqi që ka. Kjo është e para. E dyta, të mendojnë për një moment që një kuj mjeti 50 kubik do parakaloj një kamion që është me 60 km në orë, një autobot me lëndë rrezikshme, autobuse tjera, edhe kjo do të akaloj atë me 70 km në orë. Po do të dojmë bi një minutë e gjysmë të parakaloj, imagino veturaj do vi nga mbrapa. Edhe qëfar problem dhe sot, si pas të dhënave që unë kam e statistikave që mbajmë si biro inxinjerike, rezulton që rreth 500 mjete të reja, rreth 500, jo të reja, po rreth 500 mjete të këti zëri të lojt motociklet 50 kubikshe, dhe në 150 kubik do fute dhe qarkullon në autostrat. Do të rritet, risku për aksident në rrugë me këto 500 metre. Unë jam shumë I sigur për të punë, sepse ne deri tani që kemi ndaluar, I themi mos dil në rrugë, sepse nuk të lejon ligji, dhe përsëri kemi pasur shumë probleme. Po tani ta ligjërojmë neve. Do të thonë kjo përpara nuk ka qenë ligjëruar. Absolutisht, tani janë bërë me ndryshimet e punë. Nuk e di kush e si e kanë menduar, domethënë unë për vete më ndaj mendimi që kjo jo vetëm që duhet pezulluar, po kjo duhet anulluar urgjentisht. Urgjentisht dhe duhet gjim formën dhe metodën se si do t'ja paraqitim. Jem duke biseduar me juristin e shoqatës për të bërë propozime qoftë kuvendit për anullimin e saj, pezullimin, edhe do ndjekëm rrugës se si mund të anullojmë sa më shpejt I jepet një urdhë që të thonë që ore e kemi përgabim. Kjo nuk është ndonjë gjë. Sepse neve tani për 15 ditë pas botimit pletore zyrtare hyn në funksion zbatimi I këtij ligji. Ne jemi në kohë për të dhënë një urdhër që kjo të pezullohet. Pastaj të shikojmë mundësinë e anullimit. Po përveç këtij problemi, ka ndonjë tjetër problem? Një problem tjetër është rritur masa e gjobës për po themi fosforeshentin, distiktivin fosforeshent që vendoset pas kamioneve si shenjë e tregimit të shpejtësisë maksimale të lejuar të mjetit, dhe nëse ti atë nuk e ke tani, është vendosur që ti do të gjobitesh me 400.000 lekë vjetra, 40.000 lekë. Tani më falni mua. Çfar I rrezikoi sigurisë rrugore? Ajo është shumë mirë që ta ke, dhe nuk është keq sepse të njoftonin tjetër. Po çfar I prishi sigurisë rrugore që un jam pas një mjeti në kamion dhe ai nuk ka shpejtësinë? Un çam më rrezikon. Un do ruaj distancën e sigurisë, të respektoj kodin rrugor, nëse do të mendoj për një moment që të futem në parakalim, do të spostoj, do të qëndroj minimalisht 50 sipas shpejtësisë që un kam, kuptohet? Po minimalisht 50 metra. Do spostojmë në kraunën e majt, do kontrolloj fluksin e mjeteve, do shikoj, do performoj, do shikoj anash ti dhe do të vendos tani se sa shpejtësi do të jap mjetit për të zënë korsin. Çfarë më rrezikoj më kjo? Që të bëhet një gjop kaq e larg. Kjo duhet të anullohet urgjentisht. Më përpara si ka qenë? Po kjo ka qenë vlerë shumë e vogël atje do të thënë, nuk e 1000 lekë, 2000 lekë, kam ndjen janë vlera simbolike, nuk se rrezikon sigurinë. Është rritur me 400% ditë. Po është 400%. Nga ana tjetër, duhet të bëjmë kujdes domethënë, të kemi parasysh ligj vendosi apo kush I propozon ligje që mos të si po themi të iniciojmë ligje që I themi tani policit do të gjobisë është tani nga 15.000 lek në 150.000 lek, po themi, për celulare, ishte 15.000 lek, vetëm 150.000 lek, do me thënë, imagino tani 10 fishohet. A do sjellin pozitivitet apo jo? Ja, unë ndaj mendimi që është edukata rrugori do sjell pozitivitet, kjo nuk, absolutisht, unë jam ndaj tjetër mendim, do me thënë, po, unë do e thëa diçka tjetër, vendosja një ligjit të tilë, edhe një nivellit të tilë të gjobës, I jep mundësi që policin ta korruptoj me ligjë. Pse? Policit duhet këtë gjobën, për shumë nga 15.000 lekë, po themi në 20.000 lekë kaqë. Po që është këj limit? Nga 15 në 150. Edhe një diçka, duhet kemi parasysh që Shqipëria, neve, jemi vëndin numër një në Evropë për masat administrative të marra, penalitetet, me pikë, vendi numër 1 në Evropë. I kalojmë Gjermaninë, ne kalojmë Norvegjinë, nuk vetë pjesë e Norvegjisë, Italinë e të gjitha, po nivelin e jetesës që ne kemi. Po ne jemi vendi që marrim $4000, $4500 për frymë në vit, ndërkohë që Italia ka 40.000 të tilla. Në qoftë se për shembull një gjobë në Itali, pra niveli I jetesës në Itali është 10 fish në krahasim me tonin. Pra në qoftë se në Itali do bëhet një gjobë 100 lekë, ne duhet ta kemi 10 lekë. A e kemi ne këtë? Nuk e kemi. Jemi në fund fare, nuk kemi më shumë kohë. Dy çështje shumë të vogla. Edukimin,
si e kemi ne shqiptarë në përgjithësi dhe kam edhe diçka tjetër interesante për ta përmbyllur, por shumë shkurt ju lutem. Po edukimi duhet fillojë të vazhdojë, domethënë në autoshkolla të vazhdojë në mënyrë shumë serioze. Dhe mbi çma këtove, domethënë këtu sepse problemet janë shumë ta dhe ndoshta si kujtohen në moment, un dua të them që drejtoria e përgjithshme e shërbimit transport të rrugor në fund të vitit, të çdo viti, duhet të bëj në marrëdhënie me institucionet e tjera prokurorë e përgjithshme, institucion që merret të punë të marrë të dhëna të persona që cilë kanë kryer aksidentet. Kjo është e veçantë, po të ketë një database dhe të marrë thet X-i, Y-i, Z-a e merat. Edhe në fund pasaj të nxjerr këta aktor, ku janë patentuar këta? Edhe pasaj ti thot, tani ti bëj objekt të punës vetë të shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave që ka drejtoria e përgjithshme transport, të strukturë të kontrollit teknik të autoshkollës e tjera që është mënyrë se si ata do ta ndërtojnë për t'i dhënë një dimension të ri, domethënë, për të gjetur të godasim aty ku është problemi. Zoti Hodo, kur po bënim diskutimet për këtë intervistë, ku ta bëjmë vendin, ku do të gjenim një hapësirë më të qetë, më bëri përshtypje që insistuat që ta bënim pranë 21 dhjetorit, kryqëzimit famshëm, por që unë nuk e kisha të preferuar sepse ka shumë zhurmë. Pse e kërkoni atë vend? Po, është unë jo më kot e kërkova për ta bërë intervistën aty për arsye sepse 21 dhjetori sot është pika më e ngarkuar. Dhe autoritetit rrugor, entit bashkisë Tiranë zotit Veliaj, e tjera do t'i sugjeroj një diçka, që të mendojmë sikur rrethrotullimi doganës e tjera po përfundojnë, sepse shumë shpet ato ritme të vazhdojnë një tjetë do përfundojnë, të mendojnë urgentisht për zhblokimin e 21 shikurtimit. Cila është zhidja? Është duhet bërë një nënkalim. Vetëm ajo është që të kemi një krizim në disë nivel, dhe jo krizim në nivel si janë deri më sot. Zoti Hodo, shumë faleminderit për fjalët, me kaq vlerë që na that. Ju falenderoj juve që na zgjodhët për bisedë. Ishim me ekspertin e sigurisë rrugore, zotin Mamir Hodo. Në fakt, në këto minuta kemi zgjedhur që të flasim për kodin e ri rrugori, i cili pritet në vazhdim të hyjë në fuqi. Pavarësisht këtyre ndryshimeve, zoti Hodo, preki disa problematika që janë me ndryshimet e reja, por pse jo edhe për ato anët pozitive që sjellin. Të shpresojmë që të paktën muajt pasardhës të vitit 2021 të mos ngjajnë këtyre 5 muajve të parë, pasi realisht shifrat kanë qenë të frikshme për sa i përket vdekjeve në rrugë. Me shpresën që gjithçka do të jetë pak më pozitive, duam që ndryshimet e reja të sjellin një ndoshta një ritëm më të mirë të shifrave dhe pse jo, një sjellje më dinjitoze të drejtuesve të mjeteve në të gjitha rrugat e territorit të vendit. Faleminderit.